Gjykata e Durrësit ka lënë në burg dy personat e arrestuar që akuzohen për vrasjen e Luljeta Prezës disa ditë më parë pranurës së Dajlanit. Seanca për vlerësimin e masës së sigurisë u zhvillua mesditën e kësaj të hënë në drejtimin e gjyqtares Entela Shedula, por me dy erë të mbydhura. Prindërit e Aldo Grabovarit kanë thënë se djali i tyre është larguar afro një muaj nga shtëpia dhe ata e dinin se ishte në fier, ku punonte për të mbledhur kanaçe. Dite kanaçe, mlite editor, fieri, tër balza që ai mlite pagure. Prindërit e 22 vjeçarit shprehet se nuk ka asnjë dieni për ngjarjen, por thonë se nëse vërtetohet se ai është autori i vrasjes së 32 vjeçares Luljeta Preza, kërkojnë që djali i tyre të dënohet me burg. Të kalbet brenda nëse ka berr djali im. Edhe dua do më thënë që të rifikot kjo punë. Policia e Durrësit arrestoi një ditë pas ngjarjes së rënd dy persona, Aldo Brahimi dhe Judi Grabovari, viktima e kësaj ngjarje 32 vjeçaria Luljeta Preza, u gjetë pa jetë e masakruar nga goditjet e thikës poshurës së Dajlanit. Përpara se të vritej, ajo ishte abuzuar seksualisht.